Mirë mbrëma të gjithëve. Përshëndetje, përshëndetje, mirë mbrëma të gjithëve. Mirë mbrëma të gjithëve, si u kam, si jeni? U bëm dy javë që nuk si jemi. Sonte faktikisht te mendova për të flasim për mendimet, sepse mendimet faktikisht janë aty për të gjithë ne dhe nuk është se nuk ndonjëherë nuk kemi se çfarë të bëjmë, po për mendimet duhet të flisim pasi edhe në meditim na vijnë mendimet dhe si mundemi për shembull që ta menaxhojmë këtë situatë ose gjatë ditës, gjatë komplet si mundemi ta menaxhojmë pjesën e mendimeve. Mirëmbrëma të gjithëve. Kështu që sot do flasim për mendimet. Çfarë janë mendimet, nga vijnë mendimet, si ti menaxhojmë, çfarë të bëjmë, ku ti çojmë. Dhe në fakt, do të thënë, është një gjë me un personalisht do ju tregoj në fund fare, do tregoj mënyrën se si un vetë, do të thënë, i kam kaluar mendimet negative. Po, për para do të rregoj disa teknika që i kam përdorur, do të thënë, shërbejnë, normal që dhe ato shërbejnë, po teknika e fundit është ajo që është jam i tort. Dhe do ju tregoj, do të thënë, mënyrën se si un kam arritur që ti të kaloj mendimet negative. Dhe ti e keni parasysh se çfarë është. Besoj keni parasysh se çfarë është, se çfarë kam bërë. Kam shkuar në zemër. Do më thënë është zemra faktikisht për mua dhe besoj që me aq sa me ato gjëra që kam parë dhe me mënyrën se si kemi punuar bashkë, zemra është çelësi. Realisht zemra është çelësi. Në momentin, sepse dhe sot do ju tregoj pak më mirë se çfarë do të thotë të shkosh në zemër. Po arritë të shkosh në zemër, vërtet që ti mundesh të jesh një nivel më lart mendjes tënde, të jesh një nivel më lart mendimeve të tua, të jesh si për gjithçkaje dhe të jesh si një spektator, si një person i cili është duke parë faktikisht një film. Dhe për të gjithë ju që do të thënë se më keni shkruar dhe nuk arrini dot, për shembull që të observoni mendimet, më keni pyetur shumë se çfarë është të observosh mendimet, çfarë është ta shikosh mendimin. Dhe e di në fillim fare, çfarë ndodh me mendjen tonë, neve jemi shumë të zhytur thellë në mendime, të zhytur thellë në ngjarjen në të cilën na ka ndodhur, tek njerëzit, tek gjithçka rreth rrotull nesh, dhe jemi të zhytur thellë. Pra ne jemi brenda atij filmi. Imagjinoje se dua ta shpjegoj pak a shumë çfarë do të thon, të observosh mendimet. Imagjinoje se ti je faktikisht, ti shkon në kinema. Edhe shkon në kinema për të parë një film. Tani këtë filmin varet, domethënë un zakonisht nuk shikoj filma horror. Po dikush mund ta ke zgjedhur ndonjë film horror ose mund të ke zgjedhur një film romantik, po që është shumë melankolik ose që të bën për të qartë. Ose mund ka zgjedhur James Bondin. Edhe shkon në kinema dhe fillon ulesh në karrige dhe shikon. Ose sidomos ato filmat tani që janë me domethënë 3-dimensional që janë ato syzët. Vendose dhe syzët që të përfshihesh akoma më shumë dhe ti tani shikon filmin. Në fillim fare ti kujtohesh, okay, un kujtojmë që jam Artemisa. Po me kalimin e kohës fillon të përfshihem. Filloj shikoj filmin, filloj identifikohem me personazhin, identifikohem me, në qoftë se është James Bondi që është duke luftuar aty, filloj dhe zhytem tek personazhi aty. Dhe shkrijem, çfarë bëjmë neve në këtë botë, shkrijem aq shumë me personazhin, ti shkon në kinema dhe shkrijesh me ngjarjen, shkrijesh me personazhin, çdo gjë që po ndodh, ti përfshihesh plotësisht aty brenda. Dhe vjen një moment që ti ke haruar. Shumë kam haruar që jam Artemisa dhe në fakt thjesht po shikoj një film.
dhe unë jam James Bondi tani dhe të mund tani po filloj po luftoj, po luftoj me këtë, po luftoj me atë, do më vrasin këtë, do më vrasin ande, dhe jam aq shumë e përfshirë aty, sa nuk mundem dot që të kujtohem që jam Artemisa dhe po kërkoj veten. Tipo, je duke kërkuar veten, po ndërkohë ja që i përfshirë aty tek ai filmi, sa nuk mundesh dot ta gjesh veten dhe kemi haruar se kush jemi. Kemi haruar që të kemi lidhje me veten tonë të vërtet. Kemi haruar që në fund fundit, gjithçka që po shohim, gjithçka që po ndjejm, fjalët që na thon, janë një film. Realisht, ka gjëra që në jetë vërtet mund të na dëmtojnë, pa ato janë 1%. Dhe unë nuk dua, nuk është se sot po merremi me gjëra reale që mund të na dëmtojnë, sepse ato normal ke nevojë që ti analizosh, ti shikosh, 1 plus 1 bëras me 2, të bësh llogaritë tua. Nuk e kam fjalën për ato mendime negative. E kam fjalën për gjërat të cilat ti në një farë mënyrë nuk të dëmtojnë. Fjalët e të tjerëve nuk të dëmtojnë. Gjendjet emocionale të tjerëve nuk ka pse të ndikojnë. Nuk ka pse dikush tjetër të ndikojë gjendjen tënde. Nuk ka pse asnjë rrethana e jashtme nuk ka pse të prish shqetësinë brenda teje, nëse ti vërtet je i lidhur me zemrën. Dhe vërtet sonte faktikisht do bëjmë një meditim shumë të veçantë për të lidhur me zemrën. Dhe e kam strukturuar në atë lloj forme që do imagjinojmë sikur jemi brenda një sfere dhe do lidhemi shumë thellë me zemrën tonë. Pastaj në një farë mënyrë atë sferë do të tregoj pastaj, domethënë. Do të tregoj pastaj si do ta bëjmë meditimin. Po, pse është e nevojshme të lidhemi me zemrën, që mos kemi mendime negative? Tani, puna është kështu. Çfarë janë mendimet? Mendimet dhe nga vinë. E kemi thënë, po duhet ta them prapë, sepse është shumë e rëndësishme. Mendimet në një farë mënyre janë krijuar nga 0 deri në 7 vjeç shumica e mendimeve. 70% e mendimeve që ti mendon vinë nga fëmijëria. Dhe të janë ngulitur në një farë mënyre komplet nga gjithë fjalët që të kanë thënë. Dhe ti i fikson çdo lloj fjale dhe të duket tani ja përsërit vetes, të duket si ato fjalë ja thua vetes. Dhe përse ngulmoj te kjo pjesë? Se që ju ti të arrish të menaxhosh mendimet negative, ke nevojë të kuptosh që nuk janë të vërteta, që nuk duhet ti kushtosh rëndësi, sepse unë këtu mund të them 1 milion metoda. Mund të them bëj këtë metodën me thuaj stop ose metodën me zhurmusin ose metodën me orarin mbrëvon, por nëse ti nuk je i bindur që ti lëshosh mendimet, nëse ti nuk je i bindur që ato nuk të ndihmojnë të dalësh nga situata, realisht mendimet nuk të ndihmojnë, po duhet të jesh i bindur për këtë gjë. Dhe ky është hapi i parë, që ti të jesh i bindur që ato mendime nuk të zgjidhin nga situata, sepse çdo lloj situate në të cilën je, çdo lloj ndjenje që ke, gjithçka është krijuar në një farë mënyrë nga e kaluara dhe komplet gjithçka që truri jot, mendja jote ka krijuar deri tani, faktikisht është nga e kaluara. Dhe imagjino çdo lloj mendimi, çdo lloj ndjenje që mund të kesh, a nuk do vi nga e kaluara, a nuk do kjo mendje, të gjitha këto mendime tani në këtë moment nuk do munden që të zgjidhin asnjë gjë në të ardhmen. Domethënë kjo mendje, këto mendime tani nuk do munden të zgjidhin asgjë në të ardhmen, sepse thjesht janë pak a shumë si radio. Domethënë komplet gjithë mendimet që kemi ne në momentin që jemi automatik dhe të pandërgjeshëm, domethënë jemi komplet, domethënë atë rutinën e jetës. Komplet ato gjëra të pandërgjeshme dhe është komplet si radio. Dhe truri në momentin që ti nuk je në zemër, pra nuk je në ato ndjenjat, nuk je afër me veten tënde, nuk je i ndërgjeshëm, nuk jeton në çastin e tanishëm, komplet të gjithë komandën e merr truri dhe po e mori truri komandën, thjesht do hapi atë radion dhe do nxjerrë gjëra nga më të ndryshmet. Do më thënë, do hap radion truri dhe do nxjerr gjëra nga e kaluara. Dhe gjithçka nga e kaluara jote, faktikisht, do vi aty dhe do të bëj komplet gjithë mendjen tënde lëmsh. Dhe cilat janë disa gjëra, faktikisht, që mendja jon i mendon si
i mendosi të vërteta, po që në fakt nuk janë të vërteta. Dhe çfarë është? Është mendim për shembull e bardezez. Unë në qoftë se ti në shkollë nuk merr nota të larta, atëherë e gjithë jeta jote do jeni në dështim. Kjo nuk është e vërtetë, po kështu mendon truri, bardezim. Pra, ke nevojë të kuptosh gabimin që ndodh në të menduar. Do thënë, mendimi nuk është dhe aq i sakt sa ne mendojmë. Sepse kjo është arsyeja pse ti nuk i shpëton dot vetes. Nuk i shpëton dot vetes sepse i jep të drejtë. Po nuk është aq i sakt. Ka domethënë studime që tregojnë për shembull se truri generalizon. Domethënë gjithmonë thotë, "Oh, un kështu jam gjithmonë." E ke parasysh, un kështu jam gjithmonë. I till jam, nuk ndryshoj. Po s'është e vërtetë. Ka momente që jemi mirë, ka momente që jemi keq. Tjetër, filtron ndonjëherë vetëm negativen. Ndonjëherë egzageron komplet situatën. Keni parasysh ndonjëherë situata s'ka qenë fare ashtu, po mendja ka këtë aftësi që të krijojë situatë, të krijojë diçka. Ose fillon dhe shan veten, kritikon veten. Këto janë mendime, domethënë që nuk kanë bazë. Fillon thotë duhet të bëj atë gjë, duhet të bëj këtë gjë. Pra komplet është një lloj zhytje, fajson veten. Dhe pra gjithçka që ty realisht po të merr energjin, është e rastishme të kuptojmë që nuk do të çoj asgjë kundi. Në qoftë se ti arrin ta kuptosh, domethënë që nuk do të çoj asgjë kundi, do mundesh që të bësh diçka për të dalë. Dhe ka dy lloj situatash. Në qoftë se në situatën e parë je në fillimet e tua, akoma s'ke nisur me meditimin, e ke ankthin shumë të fortë dhe ke shumë mendime negative të forta, këshilla ime është që thjesht të dëgjosh fjalë pozitive, video pozitive 24 orë. 24 orë mendime negative, 24 orë video pozitive. Thon komplet, në qoftë se je në fillimet e tua, fokusohu që vetëm të dëgjosh gjëra pozitive. Komplet kaloje fokusin te pozitivja në maksimum, aq sa të mundesh ti. Dhe pastaj, shkall pas shkallë, do fillosh të ngjitesh, sepse gjithçka është proces. Çdo gjë është proces, do fillosh të ngjitesh, do fillosh për shembull që se dhe mendimi negativ ka një arsye. Gjithçka që ty të vjen në mendje ka një arsye. Dhe po këtë arsye mundemi ta gjejmë. Okej, okay, ka qenë në fëmijëri, më kanë thënë këto gjëra, më kanë kritikuar, më kanë sharë, më kanë bërë të ndihem i pamjaftueshëm dhe prandaj un tani po e sulmoj kaq shumë veten. Po ja dhe e gjete arsyen. Arsyeja do të të ndihmoj që në një farë mënyrë të marrësh vendimin të ndryshosh, po arsyeja është vetëm fillimi. Dhe tani pasi ti ke marrë vendimin, më thonë, e ke kuptuar që okay, në rregull është thjesht radio. Është thjesht radio, ka futur diskun, domethënë ka futur filmin, kam ardhur, jam ulur këtu te kinemaja, edhe imagjino domethënë në çastin që ty të vinë ato mendime negative, o ula te kinemaja tani. Edhe po shoh filmin, filloj filmin. Ishte një nga gocat që më shkruaj ti, unë dhe kështu thoshte domethënë që unë tani kështu i them vetes filloj filmin. Dhe është film. Kështu që dhe çfarë të bëjmë? E para, shko në jetën tënde. Çfarë ka negative tek jeta jote? Dhe janë gjëra që faktikisht unë e kuptoj, shumë gjëra nuk mund t'i ndryshojmë. Më thon shumë veta ndryshon njerëzit rreth rrotull. Është e vështirë të ndryshosh njerëzit rreth rrotull. Nuk mundesh të ndryshosh që të gjithë, por të paktën në muhabet. Për shembull, ne kuptoj se ne kemi krijuar edhe shoqëri të varur nga negativiteti. Çfarë do të thotë kjo? Sepse negativiteti krijon varësi. Krijon varësi dhe kur takohemi për shembull me shoqërinë, kemi atë varësi për t'u ankuar. Ankohu ti. Dhe fillon një ping pong, domethënë, fillon një garë se kush ankohet më shumë. Në atë moment bëhu ndërgjeshëm që u futet tek ajo rjedha dhe çfarë je në atë moment, ti po u ankove. Okej, kjo mund të dalë nga një pozicion të drejtë, mund të kesh të drejtë. Unë nuk them që nuk ke të drejtë. Por nuk ka lidhje kjo, domethënë, nëse do duam të jemi të qetë, nëse duam të shërohemi, të ecim përpara, të bëjmë diçka me jetën tonë, nuk mund të kapemi gjithmonë tek e drejta, sepse e drejta mund të jetë negative, por ne kemi nevojë të krijojmë diçka në jetën tonë, kemi nevojë të shikojmë përpara. Dhe kështu që prandaj them, ja është e drejta, ç'do i bësh? Kështu që në atë moment
Në atë moment, kape veten, edhe thuaj, ok, një sekund, se unë tani po e programoj veten time, po programoj trurin me negativitet. Dhe unë tani jam me këtë shoqe duke folur këto gjëra, dhe shumë mirë po knaqemi, pa ma kur të shkoj në shkëndo jem vetëm, dhe të gjitha këto mendime, mua do më bëjnë replay të koka ime, dhe këdo kem afër që të më nxjerrin nga bataku. E kupton se çfarë ndodh. Ne ose dëgjon lajmet, dëgjon një lajm të keq, dëgjon një fjalë, domethënë çdo lloj negativiteti në jetën tënde është në një farë mënyrë duke ngarkuar trurin, dhe ti trurin nuk e ke lavdritur. Kështu që sa më shumë të mundesh. Tjetër, çfarë të ndihmon? Të ndihmon për shembull që dhe tek puna. Tek puna, sepse zakonisht puna është një burim shumë i madh i mendimeve negative, edhe aty sa të mundesh përpiqu të filtrosh. Pra në një farë mënyrë një analizë përgjithshme e gjithë jetës, komplet, dhe si e rritur, ku e ke ambientin, çfarë shoqërie ke, çfarë muhabetesh bëni, ku e puna dhe gjithçka. Një analizë dhe sa të mundesh ta reduktosh. Tjetër, aktiviteti fizik absolutisht është shumë i nevojshëm. Të paktën, po nuk, qoftë s'ke kohë 10 minuta. Në qoftë s'ke kohë 10 minuta, është një rregull për të instaluar një zakon të ri tek jeta jote, rregulli 1 minutës. Dhe në qoftë se ti qoftë 1 minutë në ditë, bën aktivitet fizik për shembull, janë këto jumping jacks që thjesht të hidhesh, domethënë edhe të bësh ushtrime të tilla. Qoftë 1 minutë gjatë ditës, 1 minutë, pasaj ditën tjetër e shton, 2 minuta, 3 minuta, dhe të krijohet si shprehi faktikisht, dhe që ta bësh çdo ditë. Të paktën 10 minuta aktivitet fizik. Tjetër, shumë veta thonë që fol me dikë, shpreh ose shkruaje. Unë jam dakord, po të paktën të flasësh me dikë që nuk do ta miratoj, imagjino ti thua ankohesh edhe ja shpreh për shembull mendimin tjetrit, edhe po të jetë ndonjë që ka varësi nga mendimet negative dhe të thotë po, hajde vazhdo, edhe fillon merret ata të pjetën muhabeti. Është e rëndësishme që po fole me dikë, të jetë që të thotë, domethënë, të t'i jap motivim, të thotë stop, sepse kjo domethënë nuk është e vërtetë dhe ke nevojë të ndryshosh mënyrën e të menduarit. Kështu që varet se me kë flet. Dhe diçka, për shembull, kur ti është një metodë që thotë në vend që ne të mendojmë, është më mirë që ne të shkruajmë. Se çfarë ndodh, për shembull, kur ti mendon, asnjëherë ti kalon në pandërgjeshëm, ti bësh i pandërgjeshëm, edhe thjesht është ajo rrota që lëviz. Sa më shumë, sa më i ndërgjeshëm që ti jesh, aq më pak mendon negativ. Dhe është shumë interesante kur ne shkruajmë, bëhemi shumë të ndërgjeshëm. Bëhemi të ndërgjeshëm dhe themi, ua, një sekond, çfarë po shkruaj unë, çfarë këto gjëra? Dhe direkt ndalesh, sepse bëhesh i ndërgjeshëm. Është shumë interesant ndërgjegjësimi, është i vështirë, po t'ja dalësh vërtet që në çdo çast ti je i ndërgjeshëm, ti je pranë vetes tënde, ndërgjegjësimi shëron. Dhe ndërgjegjësimi është faktikisht çelësi që ne të largojmë edhe nga veset e këqija, sepse kur ne jemi të ndërgjegjshëm, kur ti je këtu, je tani e ndjen i afër me veten tënde, nuk ekziston asnjë lloj veprimi keq që mund të bësh. Dhe kjo është një metodë edhe për të lënë duhanin faktikisht. Pse është një metodë për të lënë duhanin? Sepse e kanë provuar faktikisht disa veta për të lënë duhanin, çfarë kanë bërë? Kanë qenë plotësisht të ndërgjegjshëm kur kanë pirë duhan. Dhe kanë pirë duhan edhe kanë qenë aty. E kanë ndier tymin duke u thithur, e kanë ndier në krahror, pastaj e kanë ndier shijen, e kanë ndier duke e nxjerr. Pra kanë qenë plotësisht aty duke pirë duhanin. Dhe çfarë ka ndodhur? Ajo që ka ndodhur ka qenë jashtëzakonshme, sepse kanë menduar që, ua, një sekond, çfarë po i bëj unë vetes? Është një lloj zgjimi, domethënë sikur zgjohesh, sepse realisht kur ti duhan ose kur mendon negativ ose kur bën çdo lloj veprimi që e dëmton veten tënde, ti je i pandërgjeshëm. Je komplet i pandërgjeshëm dhe je larg zemrës. Kur them zemra, është them vetja jote, them ti je i pranishëm me veten tënde. Je larg. Kur bën çdo lloj veprimi negativ, je larg vetes. Dhe kur ti afrohesh me veten tënde,
që e ndjen trupin tënd, e ndjen plotësisht atë që je duke bërë, ndërgjegjësohesh dhe thua, wow, një sekundë, çka po bëj unë? Është shumë interesante, për shembull, edhe një moment kur ti je duke menduar negativ, për shembull, të ka bërë dikush të ndihesh keq, të kanë thënë një fjalë të keqe, të kanë sulmuar apo të kanë bërë të ndihesh keq. Dhe ti vërtet, për shembull, tani je duke menduar negativ. Dhe këto ndjenje, këto mendime negative këthe, në ndjenja me radhë. Çfarë të bësh në atë moment? Në atë moment, një metodë është plotësisht të harosh personin që të ka bërë të ndjesh ashtu. Haroj fjalët që të ka thënë. Haroj situatën. Më thënë, një moment, largoj situatën. Aq sa mundesh, gjithmonë. Dhe kjo mund të bëhet në meditim. Po, kush mediton në mënyrë të rregullt, është i aftë ta bëj këtë ushtrimin edhe vetë. Largoj plotësisht haro ngjarjen që ka ndodhur, haro njerëzit, haro gjithçka rreth rrotullteje. Largo ndërtesat, ngjarjet, punën, gjithçka domethënë. Dhe je vetëm ti me veten tënde. Je vetëm ti me mendimin tënd negativ. Dhe çfarë ka ndodhur? Është se në momentin që ti e bën këtë gjë, kur je vetëm ti me mendimin tënd negativ dhe je i ndërgjegjshëm dhe nuk ka asgjë tjetër rreth rrotullteje, sepse kjo është e vërteta, nuk ka asgjë tjetër rreth rrotullteje në çastin e tanishëm. Wow, po çfarë po bëj unë vetes? Do të thënë ndërgjegjsohesh realisht, një sekondë nga doli kjo çast, kjo s'është e vërtet. Tani në këtë moment, në këtë çast, mund të jesh ulur në shtëpi dhe je rehat, je plotësisht i sigurt dhe i mbrojtur. Çka ka në këtë moment? Asnjë gjë. Pse po jepje kaq shumë rëndësisht, e thjesht një memorie. Një memorie diçka nga e kaluara. Dhe në momentin që ti e harove atë gjë, e harove atë memorie, e fshive, domethënë, morë një vendim që thuash, ok, në rregull, në këtë moment un jam vetëm unë me mendimin tim. Thua, çfarë po i bëjmë vetes? S'ka kuptim. Kjo është domethënë ajo që dua të arrini dhe keni për ta arritur. Ajo ndjenja që vërtet nuk ka asnjë lloj kuptimi. Sepse mendimet ne e dim të gjithë, unë i kam, si ta thuash, e kam stërvitur mendjen time me mendime negative për vite me radhë, dhe ju a them nga eksperienca që nuk më ka çuar asnjë kundi. Do me thënë, nuk të gjenë, asë nuk të gjenë zgjidhje, thjesht të vështirëson punën për të gjetur zgjidhjen, kjo është e gjitha. Kështu që tjetër, që do të bëjmë tjetër? Që të ndihmonë, do me thënë, të dalim nga situata? Në ndihmojmë shumë në qofse ne ndihmojmë dikë tjetër. Në qofse të jepet shansi, do me thënë, të ndihmojmë dikë tjetër, bëje. Po lexoj një koment që thotë nuk është shkollaj, është e vërtet nuk është shkollaj, po është punë që është e nevojshme ta bësh çdo ditë, të jesh konsistent, do të thënë mos e lër veten, është si dieta. Dhe efektet e dietës, e keni vënë re që efektet e dietës vetë vinë pas një dy javësh që e ke bërë si praktik, edhe kjo do të thënë. Kur bën meditimin çdo ditë, efektet do i ndjesh pas dy javësh. Kur bën ushtrime, çdo lloj ushtrimi, qoftë për ankthin, qoftë frymëmarrje, qoftë punosh me veten, qoftë lexosh gjëra, efektet do vinë pas dy javësh. Dhe në qoftë ti, për shembull, un jam 30 vjeç, un jam shumë e ndërgjegjshme, qoftë un kam 30 vite që e mundoj veten time, kam 30 vite me mendime negative, un jam shumë e ndërgjegjshme që rrugët nervore janë ngulitur mirë dhe do doj punë për të dalë nga situata. Dhe e kuptoj shumë mirë që së shkollaj, dhe prandaj kush ja del, për shembull, është tamam, janë tamam ata persona që janë lodhur shumë me veten, me situatën, me mendimet, dhe janë lodhur aq shumë sa thon varja, domethënë një rrugë do e gjej, një mënyrë do e bëj, sepse nuk shtyhet kështu. Domethënë jeta sa e shkurtër është dhe e gjatë. Unë këtë gjithmonë i them vetes, sa është shkurtër është dhe e gjatë. Në qoftë se je 30 vjeç, ti ke një jetë përpara, domethënë ke edhe tre fishe edhe aq, kështu që duhet menduar edhe kjo pjesa. Kështu që punoni çdo ditë. Punoni çdo ditë dhe keni thjesht të jesh pak i durueshëm dhe të kesh besim që ato që po bën tani do japin rezultat pas dy javësh.
Kështu që dhe shiko, do më thënë, mënyrat të ndryshme, si mund të lidesh me vetën. Dhe meditimi është, atë kam përdorur dhe realisht më kanë ndihmuar jashtëmase. Dilë natyrë, diçka tjetër, që do të keni ka për të ndihmuar shumë, edhe në vetbesim, është të bëni screenshot-e të mesazheve pozitive që merrni. Në qoftë se një shok apo një shoqe ju shkruan diçka pozitive, që ti je shumë e mirë, ti je kështu, ti je ashtu, më ke bërë këtë gjë, më ke bërë atë gjë, pra në qoftë se ju merrni një mesazh pozitiv nga dikush, bëj screenshot dhe krijo një librari të screenshot-eve pozitive. Dhe në çdo moment, për shembull, që ti je i mërzitur ose të kesh mendime negative, hape librarinë e screenshot-eve të gjërave që të kanë shkruar të tjerët për karakterin tënd, se sa i fortë je, se sa i guximshëm, se sa i mirë, dhe lexoj ato dhe t'ia kujtosh vetes. Tjetër, si t'ia kujtojmë vetes, mund të vësh dhe zile. Vendos zile gjatë ditës në celular dhe aty shkruaj një afirmim për veten tënde, që ti je i mrekullueshëm, ose shkruaj atë ushtrimin që kishte nxjerr Marvini në story. Për ju që e njihni Marvinin dhe keni ndjekur, ka nxjerr një ushtrim shumë të bukur në story. Ushtrimi ishte kështu, që ne të themi gjatë ditës, ose mund t'ia kujtojmë vetes, që diçka e mrekullueshme do ndodhi tani. Dhe mund ta vendosësh edhe zile gjatë ditës, e shkruan si fjali, diçka e mrekullueshme do ndodhi tani, pikërisht tani, dhe unë ndjej në trupin tim. Dhe faktikisht ndodhi që shumë njerëzve, besoj nuk e ke dia keni lexuar te storyt, por shumë njerëzve u ndodhin gjëra të mrekullueshme. Është diçka, domethënë, në një farë mënyrë e tërheqim edhe atë që ndjejmë dhe mendojmë. Pra ne e krijojmë jetën tonë, po ta eksperimentosh, më thënë, unë nuk të them bëj si them unë, thjesht eksperimentoje. Gjithmonë ke nevojë ta provosh, më thënë, tek vetja jote. Po nuk e provove, nuk e merr atë motivimin që të duhet për të ecur përpara. Kuptoj që ke nevojë ta ndjesh efektshmërinë. Kështu që provoje, vendos një zile dhe thuaj për shkakun që diçka e mrekullueshme do ndodhi tani. Dhe ajo zile mund të bjerë disa herë gjatë ditës. Mënyra se si e thonë, për shembull, formalisht thonë që është mirë ta vendosësh zilen 5 herë në ditë. Juve si t'ju bëhet më mbarë, do më thënë, që se jeni në punë dhe nuk doni t'ju bezdisë si ta keni më mbarë. Tjetër çfarë kisha? Okej. Se jitë kisha diçka, kjo ishte, dhe e kisha shkruar, një metodë shumë e rëndësishme, është një nga gjërat që dhe mua më kanë ndihmuar shumë, ishte kur mendoja diçka negative, kur mendoja çdo lloj gjëje që mund të mendoj, ose kritikoja veten, ose çdo lloj gjëje, e mendoja a doja thosha unë këtë gjë një fëmije. Në qoftë se ti ke fëmijën tënd, apo ke nip, apo ke mbes, imagjinoje nipin dhe mbesën tënde, imagjinoje fëmijën tënd përpara teje, dhe këto fjalë, a do kesh kurajën dhe guximin t'ia thuash atij? Këtë gjë mendo. Këto fjalë do kem, a kam guxim dhe kurajë t'ia them një fëmijë? Jo. Pse jo? Pse jo? A nuk mendoje më përpara? A nuk po mendoje se ishe duke menduar diçka të drejtë? A nuk mendoje se po bëje diçka të saktë? A nuk po mendoje se ishe duke nxjerr veten nga ndonjë situatë? Po jepi vetes, po jepi të drejtë që të mendoje ashtu. Po në çastin që unë të thash tani mendos sikur t'ia thuash këtë gjë një fëmije, ti mendove jo. Jo, nuk mund t'ia bëj këtë gjë një fëmije. Atë çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që ai mendim nuk ishte i drejtë dhe nuk ishte i saktë. Dhe ai mendim nuk do të nxirrte ty nga situata, dhe ai mendim nuk do të mbronte. Kjo është e vërteta. Dhe kur ti ta kuptosh të vërtetën, nuk ke për të pasur asnjë lloj mendimi, domethënë mund të kalojnë edhe shko edhe mua më kalojnë. Edhe mua më kalojnë mendime negative, por nuk është se i kushtoj vëmendje, them hajt, vazhdo ec, ja ku e ke rrugën, domethënë e imagjinoj sikur thjesht po qarkullojnë tek një lumë dhe largohen, por nuk kapem më sepse kuptoj nuk më kanë sjell asnjë gjë në jetë. Dhe në momentin që ta kuptosh që nuk ke zgjidhje,
fillon, domethënë, realisht do fillosh që të mos i kushtosh vëmendje. Dhe çlirimi i vërtet, çlirimi final nga mendimet negative, realisht është çlirim, është të kalosh në zemër. Dhe kalimi në zemër, si mund të ndihet, ndodh për shembull kur kalimi në zemër mund të ndodhë automatik, mund të ndodhë papritur, ose mund të ndodhë pas disa kohë që ti praktikon meditimin. Dhe janë kryesisht meditime të harmonizimit të rajeve të zemrës që unë kam bërë, dhe është kjo meditimi që do bëjmë sot. Kur ti je në zemër, më shumë ndihesh si ndihesh, ndihesh një lloj relaksi, je plotësisht relaksuar në punën, i relaksuar në zemrën tënde, i qetë, i relaksuar, nuk mendja në një farë mënyrë është bosh, është pa mendime, dhe thjesht e përdor mendjen në për të analizuar. Do të thonë e përdor mendjen në formë analitike. Tamam, për atë që është krijuar, për atë që është krijuar, do të thonë radio ja fikët, kur vëmendja jote shkon në zemër, radio ja fikët. Dhe këtë dua që juve ta stërvisni veten, do të thonë realisht praktikojeni meditimin në mëngjes dhe në darkë, edhe në drekë nëse keni kohë. Po imagjino, do më thënë, ti po e kuptove që mendimet negative janë thjesht një program i regjistruar dhe nuk vjen asgjë mirë nga to dhe janë thjesht një film, po e kuptove këtë gjë. Pastaj po implementove të gjitha këto metodat që thash dhe të praktikosh dhe meditimin, do vi momenti që realisht do jesh shumë i afti të arrisht të organizosh komplet, do më thënë, mendjen tënde. Të ditë çfarë do, je në krijim, njeh veten, je pranë vetes tënde, e kupton që s'ka logjik. Domthon, e gjithë kjo, për shembull, domthon merita e madhe e meditimit dhe e ndërgjegjësimit është se ti do arrish një pikë në jetën tënde dhe do kuptosh që s'ka logjik. Do realisht s'ka logjik. Përveç rasteve shumë të ralla dhe ekstreme që mendimet kemi nevojë të dëgjojmë sepse janë situata që normal duhet të planifikojmë, duhet të mbrojmë nga rreziqet, po janë shumë të ralla dhe nuk po flas për ato raste. Po flas për rastet që i bëjmë dëm vetes kot. Në momentin që ti e kupton që s'ka logjik, ke shpëtuar. Realisht ke shpëtuar. Kaq është, po e kuptove që s'ka logjik, shpëtove. Dhe gjithçka që do bësh pastaj është thjesht punë. Punë me veten, meditim, lexim, qetësim, relaksim edhe se është kështu. Të kalimi në zemër, në momentin që ti kalon në zemër, aktivizohet nervi vagus. Dhe nervi vagus është nervi, e kemi thënë, nervi vagus është nervi i shërimit dhe i regjenerimit. Në momentin që ky sistem nervor është aktiv në trupin tënd, je shumë i qetë. Dhe në këtë moment është zemra pastaj që komandon trurin. Do me thënë, të gjitha programet e fëmijërisë, programet e së kaluarës, në mendjen tënde fiken. Dhe kur nervi vagus është aktivizuar, ti je në regjenerim. Edhe është zemra pastaj që kontrollon trurin, sepse kur janë bërë analizat. Do të thënë kur është studiuar anatomia e trupit, është parë që është zemra faktikisht që inervon më shumë trurin. Do të thënë zemra që është ajo që ka më shumë nerva të drejtuara tek truri sesa truri tek zemra. Prandaj edhe kur ne jemi zhvilluar si embrion, është zemra që krijohet e para. Dhe realisht në këto kulturat e lashta thuhet se ne jemi qenie që jemi të krijuar dhe të programuar që të funksionojmë nga zemra. Pra nga zemra, nga ajo, nga dashuria, nga falënderimi, nga besimi, secili nga ju mund të ketë besim tek Zoti, tek krijuesit, tek diçka më e madhe, tek një mendje më e lartë, çfarë të keni dëshirë. Po nga zemra nis gjithçka. Dhe kjo e vërteton dhe anatomia e vetë trupit tonë. Kështu që anatomia dhe biologjia e trupit ton është e ndërtuar në atë formë që nëse ti je në zemër dhe jeni ato ndjenjat e mirëkuptimit, dashurisë, falënderimit, edhe nga ankthi shërohesh, sepse lexoj një koment. Kur ti je në zemër, komplet biologjia jote është duke funksionuar ashtu siç duhet. Do të thotë trupi jot është duke funksionuar ashtu siç duhet. Dhe janë këto ndjenja pasaj që i japin trurit qetësi dhe gjithë trupin e regjenerojnë dhe i japin mundësi të shërohet. Dhe në qoftë se
është duke vuajtur nga një sëmundje kronike ose diçka, janë parë realisht raste që kanë kaluar, trupi ka filluar të regjenerohet. Tani që mos vonohem shumë, tjetër a edhe ka shumë teknika, domethënë po teknika të thuash stop, teknika e zhurmuesit, që në momentin që ke mendime negative thjesht të thuash ato ndalojnë, teknika me frymëmarrje, është frymëmarrja 4, 7, 8. Pra 4, 7, 8 është që ti merr frymë 4 sekonda. E mban 7 sekonda. Edhe pastaj lëshon për 8 sekonda. Dhe pastaj fillon e merr frymë për 4, e mban për 7 dhe lëshon për 8. Kjo është metoda frymëmarrjes për ndalim të mendimeve negative. Një mesazhe shumë të shpeshta kam mora nga ju se shumë nga ju kishin arritur që të atë gjendje që të kthenin mendimet negative në pozitive, dhe kjo është jashtëzakonshme. Do kur ty të vjen një mendim negativ, kthen në pozitiv, ose po ta shkruash, shkruaj në pozitiv. Dhe po nuk e bëre dot këtë, sepse më kanë thënë edhe që është shumë e vështirë kjo. Kështu që do keni arritur një nivel shumë të lartë, domethënë jam shumë krenare me ju. Po nuk e arrit dot këtë, funksionon edhe në qoftë se ti thjesht kthen mendimin negativ në neutral. Thjesht kthej në neutral, në një farë mënyre të largosh, është ajo mënyra si e thash, të largosh çdo lloj ngjarje, kujtim, çdo lloj kujtesë që po ta shkakton atë gjë, komplet gjithë njerëzit, fjalët që të kanë thënë, edhe të jesh vetëm ti me veten tënde. Mirë. Është e vërtet që meditimi në heshtje është më i miri. Gjithçka që ty të shërben është e mirë për ty. Domethënë gjithçka që ty të jep efekt dhe ti e ndjen me intuitën tënde që ty të shërben, atëherë është e mirë për ty. Sepse ne jemi shumë të ndryshëm dhe secili nga ne është në atë fazën e vet, dikush e ka shumë të vështirë të dalë nga një situatë, dikush e ka shumë të vështirë të ta qetësoj mendjen, dikush e ka shumë të lehtë ta qetësojnë mendjen, pra janë secili nga ne është në faze të ndryshme dhe çdo gjë është në rregull. Po gjithçka që unë do thosha, çdo lloj teknike, çdo lloj gjëje, mbajini mend nga mua. Gjithçka që ti të bësh në jetën tënde, bëje me dashuri. Gjithçka që ti të bësh, bëje me dashuri. Çdo lloj gjëje, çdo lloj vendimi, çdo lloj fjale që ti të thuash vetes tënde, ti pyet veten tënde, këto fjalë, këto gjëra që unë po i them vetes time, a janë me dashuri për veten time, me dashuri për veten, për tjerët, për situatë, gjithçka. Çdo lloj teknike dhe në qoftë se ti bën një teknikë me EFT apo me frymëmarrje apo me meditim, mos e bëj me inat, mos e bëj që ti nxjerrësh me zor mendimet negative. Nuk bëhen gjërat me zor, nuk bëhen gjërat me inat. Ne jemi njerëz që kemi dëshirë dhe kemi nevojë për dashuri. Sa do të fortë që duam të dukemi të fortë, duam të dukemi sikur mund të thyejmë gjithçka, duam të dukemi gjithçka duam të bëjmë. Dhe mundemi të bëjmë gjithçka. Por realisht ajo që duam është dashuria. Dhe nëse ti po e mundon veten çfarë teknike të përdor, çfarë të bëj, gjithçka mund të shërbej, po bëj me dashuri. Këtë ta keni nga mua. Dhe gjithçka ti po e bëre me dashuri, ajo do ketë efekt për ty. Sepse është dashuria që shëron, nuk është teknika. Dhe tani po fillojmë me meditimin. Kështu që meditimi do jetë për të kthyer në zemër. Dhe në mënyrë specifike për ta kthyer fokusin faktikisht nga ndjenjat e larta, sepse janë ato ndjenja të cilat neve na ndryshojnë komplet ndërgjegjen dhe realisht në momentin që ti do jesh në një ndërgjegje tjetër, një ndërgjegje më të lartë, shumë gjëra nuk do të bëjnë më kuptim. Shumë probleme që ti do mendoje se kishe nevojë për të zgjidhur, realisht nuk kemë nevojë as ti mendosh fare, sepse nuk kanë nevojë për zgjidhje. Shumë gjëra që ne mendojmë nuk kanë nevojë për zgjidhje. Dhe në moment meditimi të ndihmon shumë që ti të arrish një nivel më të lartë ndërgjegjeje.
Dhe këtë do të bëjmë sonde, do kalojmë në një nivel më të lartë. Kështu që tani po i heq pak komentet, që të fokusohemi tek meditimi. Po e mbyll. Po e mbyll pak kamerën. Po e mbyll pak kamerën edhe po hap një pak muzikën. Kështu që okay. Do ju them edhe disa fjalë që ti mësoni edhe ju t'ja thoni vetes. Disa fjalë që t'keni pak më shumë të krijoni dëmshuri për veten tuaj, sepse dëmshuria për veten dhe dashuria për veten është ajo që do na ndihmoj shumë të dalim nga çdo lloj situate dhe të largojmë çdo lloj ndjenje apo mendimi që nuk dua. Mirë.